kushkel toka merzjar. Ati ku kërkoj, unë vetëm marë. Këtu ku janë, unë vi për ty. E marë sekretin dhe e mbaj në sy. Është bërë dajo intensiteti madhi i jetesës, kupton? Po e pi njerëzit kafe në kënd. Ti mua dhe ti dajnë. Shpet quna mos ani majnë. Këshu është e? A me rëveshma, bur. Që njerëzit për lëvizim e shpetësit madhe. Ose bëjnë si kur kanë shumë punë, edhe bëjnë kotë. Bëjnë kotë o bëjnë kotë? Po ku vetë gjitha njerëz, bur? Kur kanë punë e majnë nga dalë. E vazhdojnë puna pretë, thonë. Për kotë, ha, shpet e shpet. Ose ke vërrej që për shumull Shqiptari përgjithsisht e ka që investon për shumull të zyra, hedhë 100.000 euro zyrë, shkon t'i përmbyll një kontrata, një biset pune, i gjithë dhe ajtik në lokali. Pa normal. Se e mund tjetër e si një këpritje faktikisht, po... Një këpritje të lokali. Po mi më ndosë, po do alkohol ose kafe me edhe brënda në zyrë? Pa aty në zyrë, në basa sot e shumë ndaluar, nuk ti dhe cigare, aty rrofë se vetë, që i vetë e dikush e ndjerë dhe nga zyra. E marrë dhe shë marrë. Po, kryesisht më ma mërë mërë, pasi ndodhe gjithë kjo dinamik lëvizje, se për shumë në kohë të ndë, ose jo, kohë para 90 vjetës, jetha pjeke vërrej që ka qenë shumë nga daltë. Në dhe gjande viti si 10 vjetë, sot viti në gjande kështu, si një muaj. Ikën shpejt. Ikën shpejt, pashtu ikën. Te gjithë kjo, po thoshe, kjo epok, lëvizmërie, do të qura, gjithë kjo pasaj cilë shumë pasoja, dhe indur këto është tratëtia. Normal. Do të thënë njerëzit po trafojnë me njëri tjetrin, burri grua te juari, dashno, përveç dalin me këto instancat, shoku shokun, shoku në biznes, do të thënë situata biznesit, ku do vetëm po trafojnë. Fëmia babai, kë gjithë apo? Po pse trafon njeriu, po? Trafon se s'ka besim vetë, tash për çfarë trafon njeriu? Po ka humbur ende një besim. Janë bërë njerëz këtu. Duhet po pse ka humbur pra tash? Janë bërë edhe të ftohtë, janë bërë kështu. Domthonë nuk ka ikur ajo që shkonin në për vizita për njëri tjetrin te kushurinë te këto. Tash i mbledh vetëm me keqja ose ndonjë dashëm këtu kur i bish i rrafë. Edhe dashëm kur e thua tjetrin sikur i bie pika nga lart, mos ose do lën lekë do. Edhe dashëm shumë shoqëria tash se fisi. Aha. Edhe shoqëria aq. E fton te i dashëm të dy si kema ata shok se e prishur. O i ke trafuar ose të kanë trafuar? Normal. Kështu shkon. Ore, të kishë marrë Andin më bu, se kam e qef. Andi ishë Andi Kanana, e ke prasysh? Është një qunë që vërëtëm i bje siste, i bje gjithë, në fakt. Të kishë bje një lullë, si tua. Apo se shpe, me që i ka flokë një gjatë? Oj, apo, bo, dhe... Me që i ka flokë një gjatë, a thashë bu. Ja, e një, apo, ja. Pas i bjem lullë. Oj, Andi të me i birë më nge, ashtu zërë, Andi... O, shë ma kujtove, se kam një 10 ditë pa pirë fare, as birë, as alkohol. Ku jem, apo? A më ku jeti? Nuk e valë fare, më burë, ku e futur? Nuk jam për i dalë, dalë të rito. Ku të dalësh? Unë jam... Unë jam të anë për shpisë... Se që anë thua, Andi, nuk të guptoj fare. Në rrugë jam, kalam, këmë përta Universitetin i Jorkës. Po? Në më gjeshë, të e që drita Tirana Bank e Vend. Të gjitha, rëshdoj. Aha, po këtu jam, 20 sekonda jam të kejë që thua ti. Ja, po hajë të atërë të fërë, që e rrugë ti që funda. A të se jenë rrugë ti? A jenë rrugë do me thënë? Rrugë jam rrugë. Jore, hajde e rrugë, 20 sekonda jam aty. Hajde. 18 të gjelë? 18 të gjelë, mire ke. Nuk i mora vesh asë i fjallë Andit, më thjesht, më rrugë ke kjo, e? Më thanë, 19 biznese. Do të detyrohem ti për montazh, se nuk po na jep njëri lek fare. Nuk po na jep njëri lek. Ti andin e njerëz si fitur vet? I kam flokës si që kam pasur dikur. Po. Më tha që kishte edhe që çuni pa qenë para ca ditësh, inshallah është bërë më mirë. Do të shkojmë në shkollë, kam një pjesë të parë. E ka i mirën time, nuk e di si ka bërë tash. Shpall pika një birë dajë o po vdes. Mos përmend litarën shpinë e dvarën, do ka t'il. Po të bërë një birë, po. Dhe gjemi dyqan, pa bërë një birë. Jo, si më gjajtë e gotën si Andit, me. Ja, po.
Kur? Jakub, ja. Ja, u mua dikë të punë. Jakush, hajde, hajde me vrap breni. Amo pur, amo pur. Se që t'ishtë me pavke. Pa ti të takosh me mua. Co, ba? Do rrim tu, do rrisham dheja po këtej, për me le mua në mesër. Hajde, të bëjt qatë dush. Jam shumë i bukur këtej, ja, unë, më beso. Kush ma prish, ore, njeri u prishet. Da, jo, Andi, da është bashkë rukëtari im. Madi e Remi, këta janë nachot me drita. Fakti që si në mërgjit, në kam në të tjërë për ju vëtë gjithë. Wow, ore, që shke idejë që njerëzit kam shumë? Edi këtë e këshu. Ore, njeri u po fyrë të njopi vetër. Ishte shumë njësë kërë t'kishin një mikrofon në afer më bërë. Se e disi e stradit këtu, nga që unë për shumë gjithë meshkoj që marrë këto në rukëtinë dhe mija, i detyroj që... Marrë mikrofon në dorë. Jo, jo, që në dorë, marrë aty në mes. Ta vej këtu dhe po, mështë, seriosisht. Që bëhë? Po, disi, e për që ke shnoshu pak? Jam shëndosh. Apo ke dy flokët? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Ka shnoshu se kam blyrë një herë, po. Po, mëse më në kam blyrë një herë? Nuk ka se pëse ke në gjykullë për ata që blyrë. E disi në dje edhe, në gjohë më mundi, pra, vizë e jepshin nga poshtë. Ba, e se më përshpje. Të përqekat serios, Kastro. Jemi jo serios, jam më burë, për nga që andonim nga i ditë punë, shko si jero i zhubra vidur fare. Mi nga të regulloj pak të biluckën e vrobër që kam këtu. Se s'kam edhe unë i gjotë tjilë, në t'ishim që të rhata për. E, di se s'ke. Sepse jemi e ndër pozitar. Qalë, bësi e qoni që i kejnë. Qurim, vëllaj i qikve temperaturë, ka më thëmë vërtejnë. Po të cërë, është kjo sezoni, po është kjo sezoni. Kam është tyren se janë bo mix edhe kjo dalja dhëmëve, kështë në. Si ka ndalë cikve dhe një fundë. Po mi, hajtë më se kalojnë të obu. Pasaj, si po rritet këta fëmijët tanë, me si jemi rritur ne... Mu se bëjme si jam rritë, fëgri, kishka kalu kohë, ti e bëjme? Ore, se aso, se maj mund, po problemi është kështë që në imë njërë apo i tjetër, gati një sojë me rritur gjithë, po, me 100 milion halë e stresa. Shumë e bukur është e kur bëjnë gjithë si nostalgjika, kur thonë gjithë ta sërite në lagje. Ka kujtimi fundi 20 vjes. E pra, duhet rritën gjithë në lagje që të gëzohë në gjithë, ata për e së rritë, po, ke jeto dimensionet tjera kompleta. Ando... Ti u shkoj për të futbolu, faktikisht. U, pse lozë e futbol? E pra, këtu vrava komën edhe, faktikisht, nga kjo dhe u shnosha. Jo, më të shkon. Përjetohet gjithë të... Të shkon shën deri, më të shkon shën deri. Kjo është nga zahere, tërë, si pas logikës. Jo, kjo është tangencialja. Kështu tangencialja i qënë? Pak, njëmë... Nëse, këtu ka i rezik shumë palë, dhe me që mund të bëjmë dhe këtë karakterin social. Pse? Këtu saj që vime makinë, unë nga që nuk duke njerëzit më të shkeljëshëm. Dhe unë faktikisht jam e vetëm i qezin nga dalë. Po të bëjmë këtë emisionin nja tre herë duke arsa i vërdalë, mund të gjemë në një që të kënë shkelja. Po thua, shiva shërsirë. Pse nga mungesa e ndriçimit apo që s'është bërë? Po pse ti duket sikur shef gjë? Unë s'shoh gjë akoma, vazhdoj. Se mund të jetë problemi im ora, ndoshta të gjithë shohim me rrezik. Unë jam një miop i frikshëm, më kupton? Me mua mos u merr fare, mos më pyet për këtë gjë, po shoh që nuk pas ka asnjë lloj drite. Nëse bëj të mirë njerëzimit, mos kalo natën me makinë. Ndrimi sa vështirë që është aty. Po, a? Gjithë vin shpejt aty. Po, të gjej pjesa aty sipër, është shumë problem. Te ura. Se fakti është që nuk e respekton asnjërin nëse është majtë ose po djathës, më që quhet rrugë e re. Ka vazhduar në aksidentin e kanë. Ka rrugë me gjithë. Po është rrugë sigurisht. Po si duket të s'është mbaruar rruga akoma. Kjo mund të vritet njerëz, mirë ke. Nuk ka mbaruar, pastaj vritet për shpejtësi. Kanali i Panamas për shembull, që ajo vepër sa vdiqën? 1000, 2000. Të bëhen 2000 kurban, domethënë, për një vepër nuk ka asgjë të keqe. Kanali i Panamas vëllai me këtë rrugën për të vajtë këtej gjë, ë? Në mollë kur zotin. Shumë vendimi thell ishte. Po vdes për ty një birë, va? Po ti ti birë? Kam vështirë, po më pije gjithmonë një birë. Kam vështirë se ti nuk kena bërë gjatë birë. Jo, më kena më është, po dajo. Ku do ndalojmë një kështu të marrim një birë? Është një tek do ndalojmë të gjithë. Është info pe në një ata që kanë përplas pyetë thë ku pjet birë ty. Dgjoj çfarë bën? Do i themi për flasim për kanalin Panama. Përveç se po merresh me, pa, do flas dy virra dhe kanalit Panama. Përveç se po merresh me Vallazionin Antonio Gramsci. Jo, me institucionin, me institutin. Të merret lagjim atë. Unë më tepër po ndihmoj. Unë merrem me qendër që quhet Republika. Ëh. Jep ndihmë ligjore falas për rastet. Ke pasë gërdecin 21 janarin, rastin aty e romëve që i largon nga shtëpia. Ke pasë disa raste të vështira kemi pasë. Po si vazhdoni, po vazhdoni me utopizëm ndaj, sepse jo për ofeza as i lloj gjë, por në momentin që sepse është shumë bukur. Gjokata quhet utopizëm, sa bukur. Kjo gjoja me që janë diskutim, faktikisht është shqetësim shumë i madh.
Kërkohet gjithkohës ti edhe opozitar, kështu që mund ta bëjmë të bisedë deri në fund. Un jam post kështu ti se di edhe. Se çka do të lidhet tuaja të fshehta, në lemos si thena. Edhe gjykata është, domethënë që ti të integrohesh në Europë. Aksesi në drejtësi është minimalja. Është revolucioni francez i 1793-shit, 1791-1793 në atë periudhë. 1789. 1789, do padi një moment në 93-shin që fillon këto pushtetuta. Atëherë filloi ndarja e pushteteve. Që atëherë, që në atë kohë, domethënë s'flasim pastaj për Anglinë që ka nuk ka pas asnjë thyrje në ndërtimin e sistemit vet dhe domethënë që nga kohë që ata nuk kanë një thyrje, pra më shumë si 1000 vjet, ata kanë një gjykatë, e cila vendos në ndryshim dhe në kundërshtim është arbitër midis qytetarit dhe qytetarit dhe shtetit. Ne çka nuk kemi arbitër, never nuk pretendojmë që të marrim pjesë masi vonë. Dhe faktikisht ajo që të thjesht është shumë interesante, është thelbi, është utopi. Kështu që jemi marrë në një utopi, po jetojmë gjithë. Un marr pjesë në utopi siç marrim pjesë gjithë, siç e bëjmë ma vetë kur themi, a do integrohemi te vim tek. Po pa zë, shumë interesante. Jam brenda utopizëm. Po faktikisht ajo kena një gjë interesante. Kemi një specialist huaj që për rastësi gjëra është ditën e parë që ka ardhur në Shqipëri, neve jemi taku bashkë në Korç. Ai faktikisht nuk ka jetuar në Greqi, është grek, është një specialist i cili ka fituar një rast që quhet Çelnika kundër Greqisë, është një rast që personi u vran nga policia në rrafit. O fillimi i trazirave para disa vjetësh, ai 16-17 vjeçar. Ai 10 vjeçar, ka 10 vjeçar kjo çështje është. Ai nuk është ai, okay. Tani sapo është bërë, domethënë ata kanë fituar çështën në Strasburg, është bërë dhe pagesa, mos gabojë 2 javë para. Ne kemi këtë specialistë vetë dhe bukur është se ku kemi hyrë në Greqi, në Greqi kemi hyrë në Korçë në koncert të fondëndëti dhe ande dhe larti, ty falsat e mi. Ja heqim skalpi grekve, ne kishim e redhe. U keni pas greku në adunat. Ja, këthejmë në shumë gëllarit, e shkysh dhe me dredhe një rrë, pëse vëdosëm po kur banë këtë për torç. O da jo, po i kishim atë aty më bur. Më mire kasër. Jo, ma jo të shtekthejmë, por jo, të kërkojnë djesë anë, po kur është më bejnë dhe birra më kupton, edhe përëndisi nga lojës, lafi. Ishte bukur, por si ishte duke folin për ty, e? Ishte shumë interesant, më thërë si në skem, edhe kjo gjëje që bëjmë neve felikir, duke marrë këtë specialisë në hojë, duke specializohë një farë mërë, si të shumë, e kemi humbë dhe neve këtë besimin të sistemi shqiptarë, sepse nuk po funksionon. Keni humbur dhe vazhdoni luftoni. Po quhet strategic litigation, është një tip on strategjin që ta çosh çështjen në Strasburg për përgatitje që në e përgatit që në Shqipëri, si tush që tjetët tjil, që më thumbet asni nga ato elementet për të qua në gjukatë në Strasburgu, dhe mëse e tje. Një farë mënyrë, gjithë të personajë që duke sigur po humbin këtu, një farë mënyrë po fitojnë, po konsumojnë nga jo kohë që duhet për të paqë që sistemi nuk është rregull, dhe pëse e gjithë atë që... A, e kuptoj se ku e pasin që... Që të fitojnë në gjukatë dy, dhe më nuk ka asni gjë që humbit. Si, jam pak skeptikon për këtë që nuk asnjë që humbitet, sepse çdo gjë humbet me vetë energjia, domethënë nuk shkon asnjëherë në zero, nuk thjesht minimizohet, por që humbet se në mënyrën që i ke skorjet e mëvoshme të asaj energjia, po humbjes të një kauze të përcaktuar që mund të gjendet apo të jepet drejtësi pas disa vjetësh mund ngjan prapë humbur si edhe një fitore e voshme për mendimin tim e quhet humbur. E vërtet është, ka dhe gjukada, këtë është drejtësi e honore, drejtësi e mohuar. Kështu që... Para birës që e kështu. Jo, ma duhet të stabilizohen, unë t'i kemë 5 gjera në... Ojë që ketë drejtë. Po, tamë, plus më shtë qarë gryka ka punuar gjithë ditë. Këtë emisionin të atë, themë gjithë gjera që ndovin. Jo, qa bjere do mos kemi gjë kështu në veçan ti? Po, pa di birë të kushe, si komunist që janë. D'akord. Dali më prej të birën e këtë të rrëtë. Ajde prej si glasëm. Meri mama po mu gjithi qip që a kisi putë po burë, o da e po burë. Aj, kalon a grafë tje, kalon. A
se bëra trafiku në lëmë shëtë. Se ti e bëra trafiku? Unë e bëra trafiku. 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 Nuk kishte nga birre kuqe, vla, që pretendon ti në supermarket, mora i birë... Dver. Ma se modeste, më ndoj. Dajo ti në timon jo, por ka për gjithë. Ma se lëviz kamon? Ma të njëse dhe ato të kullojnë dhe në kive të kuqe. Ja, ma se nuk kullonu. Ma gjo më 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 që... Ja, ma se më që bërë ono, për sigur ma sërbova me birra para. Ma se më mirë, ma se zhojë disë birra. Hajde kësë vërë. Hajde kësë vërë. Hajde kësë vërë. Se kishtë 7 birra në vedë. Kasër, o ti që ke bërë, se kishtë? Mie me unë punojë, bëjë edhe për qëpar për mbaja një loj qerek monologu me vetën, edhe nga që dinamika jetës është bërë, në më dhe një jetë është bërë një dinamike laftashme, e ke vërë e vetë, më thëmë, përveç se punë që merë është familja, djali, lëvizja, se nga luan, do nga përdo nosh? Që duke parë një aksident, në e se burë? E ja, da i do birë me siguria. Shumë birë e mirë. Edhe ti në dhe bretë kosa. Shumë po, kërëm e lojë kështu e për libri. Të li dhëtë për kërën gjithë to. Sa bukur. E, për që shqytetit që menë. Po thua? Po sigurisht më po deshe po parkove ti, parkove dhe i tjede. Më falni se dhe gjithë e kësukur, bashdoni ju. A, me mregu, në njifë kënë, o sa bukur. Asa pure. Ha? Si vekimo, si vekit. Bore, o mozra, po pëse më ti ishe më për... Qare, po ku na pej, jero? Po qa shikojme? Ku na pej, mo, ku na pej, mo. Qa, po për gjire e dagës, po për gjire e dagës, jero. Qa, bani? Qa, vi? Po, kam nëmën tjetër, mo, nuk kam asiloj nëmën tënë, mo, se ma hoqe troni, mo, a dhe tjetër shme, baj, Ma i bra, që do nga nga shkruj vetë, se pa registrojnë që da, mos a kemë të gjithë numërin tënë. Po... Ha, nga vram. Po Andi, ma, ha, Andi, Andi, Alketi. Që bo, të këtë, si një qërë mirë, si që bo. Ej, kërë e Rambo. Alketi është me qunat me djemë të vjozës. Këndon polifoni, gjëra, në dasë masë në të liqe, qa ke nevojë. E, po që për këtë e në për skuta? Po dalë për gjion, dhe gjithë dhe kërë kësë kjo stupan, kërë kaza, qaj ka një për? Mu, në Gjeku. Gjeku, qaj ka një. Po qa do pjesat ty? Po dalë për zanjë, është të qaj për. Bi mua po se s'kam kohë, po gjithë një parë stresit kuqe. Pa pjesat. Ti më mbaruar. Kjo këtë janë një pasha një shkaj të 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 Kofë, në? Një mi pa e dikë në të këtë. Aja bërë që bërë kërë? Jo, shto su bërë? Ishta ma në frezë, bërë. Aha, aha, qa kja, aha, aha. Ka sa? E që po flise për Tiranën, e qytë e qytë e të shmëndur Tiranën. Së do, mas këtë tjere në bërë, këtë tjere. Tjere të me hesin, dhe lërë makinën, dhe lërë me tjere. Po, anë, të kërën, pove. Po pëse në atë? Pëse së modu? Jo, ku kamë në atë Tiranë? Në që thej që Tirana është qyteti që mëndur, u mendoj që ta bëjmë i gjirën për Tirana. E, edhe shopin, edhe komentojmë, ose s'komentojmë, dhe në qartu atë. Mi quna, ti kinë ne bashdo? Miru pafshin. Hajde, miru pafshin. Edhe isha duke thonë, bur, në gjithë të dinamizm që jo përgjithsisht në jetën botërore dhe shqiptare, këto kote fundit, po diskutoja me Dani që parë që Dhe një parë në dhjetave një vit në gjante si 10 vjetës, dërse të ashtë i viti shkonë si një muaj. Edhe në gjithë dinamikë, normalisht dinamika që më të ketë pasojat mira, ka dhe ato të këqia, themin, që ose dinamika do jetë shkaku, atëre pasoja është një kontribimi, një rritje, zhvillimi, sociali, ekonomike, në të thashtë. Ndërsa, një ndër pasojat e këqia, po mendoj unë që gjithë dinamizmi, ose si e mendon të pak, dhe, që Andikon më shumë të tradhtia, të besimi i njeriut me njeriun, tu flasë në instanca bashkëshortore, raporti femër mashkull, shok-shok, institucionale, kështu me radhë. Po na bën mirë apo keq? Po na ka ishte shtyrë. Po i bëra një mini analizë më testë. Si au ka pasi shok që thoshte gjë shumë bukur, kam bërë shkollë mi i vënë këtë shumë bukur. Zemi pjellë kështu italiane, na e tha edhe Lardi.
jo italiane, ishte grek. Ah, grek, vazhdon me. Ah, okay. Edhe tha që se ata kanë një kështu një nga që nuk donin të bënin ushtrinë dhe iknin të gjithë jashtë dhe bënin të shkollës. Po, shumë interesante se kishin shprehje që shkonte shumë histori sot, nëse thoshte ditët nuk shtyhen, vitet fluturojnë. Edhe faktikisht po të mendosh, të gjithë në qytet, po të shkojmë ti marrim, bëjmë intervistë dhe kështu jashtë. Gjithë janë të mërzitur nga kjo monotonia që ndodh si gjë. Po do të imagjino të mërzitë edhe njerëz kur janë në Berlin. I merr dalin Skype më herë, kupton? Jesh në Berlin, dalin Skype më herë është të mashkë. Në Tiranë që i ketë gjithë online, do të thonë nuk guxon me i shkruajt njeriu se del më herë të përgjigjë pas 4 sekondë. Kështu që unë besoj që ky lloj dinamizmi që qyteti ti është brenda normalës. Brenda normalit, do të thonë si thosh teknologjia ka rrit mundësinë e komunikimit. Kjo na bën që të jetojmë edhe herë nga fillimi botën, por ne jemi të parët që po jetojmë këtë lloj eksperiencë, kështu që ne jemi të parët që do ta kuptojmë nëse kjo ndikon për mirë, për keq, ndikon te dinamika e trajtimit apo në mënyrë të re të kuptuari. Për shembull, nëse ke parasysh, ka pasur një film italian, një puthja fundit, i ultimo bacio. Edhe jep të gjithë të krizën që kanë, më parë fiti për të krizën e mesoburrit. Burrit 50 vjeçar i cili mbas i kishte arrit gjithçka në jetë. Printe makinat fundit e kështu për të dhënë stres një adoleshent. Kuptonte që jeta, domethënë nuk e kënaqte fakti që ishte një super miliarder. Rasti ku ishte super miliarder. Rasti që ishte super miliarder, vetëm të punonte për mbietes, po vajm kur arrin të gjithë, thashë që nuk kishte miknaqësi shumë madhe. Rikthej edhe një herë te këto lëret e vogla të jetës. Tani këto krize kanë filluar të jenë që 30 vjeçar, 40 vjeçar. Tani kriza po si pasojë, kështu që jeta është më dinamike. Ti detyrimisht jep njerëz më shumë dhe si thosh gjitha këto trondinë të tua nuk mbahen. Më të hershme. Unë them që është normale, por jemi të parë që po eksperimentojmë. Qëse më parë në gjithë botën 50 vjet ishin 50 vjet. Tani me teknologjinë duket sikur janë më të shkurtra. Unë besoj që vazhdojnë të jetë 50 vjet. Po si thosh, truri jon ngacmohet nga më shumë impulse dhe asnjëri se ti se çfarë do të bësh kohë, nuk ka studime. Bravo. Po ta vesh rreth gjithë kjo botë perëndimore që ka çdo gjë. Ka ushqim për qindra vjet. Edhe prap nuk është e kënaqur, ndërkohë që po ta kthesh në mesjet, po këtë botë perëndimore, sepse nuk ishte kaq zhvilluar. Para lindjes. Ops, tash lindje. Para lindjes. S'ka problem, i bëjmë pipë. Më herë do kuptosh që mbijetesa e njeriu kishte të bënte pikërisht me këtë lloj mirëqenie dhe kjo do ta kënaqte njeriu në çdo rrugë. Tani situata ka ndryshuar dhe kemi të bëjmë me një lloj ne jemi pionerët e kësaj bote të re, kështu që asnjëri se ka formulën dhe kot do bëjmë ne të japim formulën tash se do vetëm do zgjinjeni. Po jo, po jo. Shifim të mos sa vitë thosh. Jo, detyrimisht. Jo, skali, më e para po vi si era fekale këtu, më fal që të ashtu, si fillim. Duhet të kërë liçenin këtë herë. Andini herë më bërë, si herë, ha? Ku foma gjërat vërara. Po shushur jam me alergjie dhe buj nga kjo që nuk me zi marë një si në pas, shushur. Po ma të ditë më në që këtë botin e gjërë. Jo, shumë mirë, unë jam shumë i ndishëm dhe aromave, bites edhe me themat, më kupton. Në gjam pak, unë e quaj vetën, herë pasere si një Don Quixote të korave moderne. Që duam shumë ideologjin, por se ku do dalim, hajde po luftojmë, domethënë. Kemi ca heshta në përduar edhe hajde bijem. Të thuaj që të thuash vërtetën është një shok. Jo, të thuash vërtetën është shumë e drejtë, por të manipulosh edhe shpesh herë të thuash gënjeshtrën mbase është më e drejtë. Edhe të sjell më benefikt, më të sjell më të mira materiale shtetit, vendit vetes. Se ti vazhdon të qëndrosh strikt që vërteta duhet të jetë vërtetë, gjithmonë e vërtetë. Gjithmonë e vërteta duhet të jetë e vërtetë. Është vërtetë. Po cila është e vërteta? Cka e vërteta është ka është në formën e vet ka vërteta është e vërtetë, nuk është fare relative si thuhet shpesh. Kontrolli. Kjo gropa ishte e vërtetë. Nuk bëm kota. Mi gropa ishte e vërtetë, por është falu kam në shan. Edhe në shani dajës është gropa mund të mos ishte e vërtetë. Ajo për shembull unë që ka lova me edhe çunat janë të bindur ata nga këtë tjetër më. Ja ku është grop tjetër? Jo, nuk ishte grop. Çuna ishte grop kjo që kaluam ne? Sigurisht, të dy jemi pa jemi 3 kundër 2.
Por e vërteta ngjerë e vërtetë ku është me ignorancë. Po cila është e vërteta? Ma përkufizot vërtetën. Vërteta është ajo që është e vërteta. Cila është e vërteta pra? E kthi e ras pas ras definohet. Nuk ka një vërtetë që definohet në një mënyrë. Po e vërteta nuk mendon që është se si e shef ti rrugët më të bukura që ai dikim la prak. Dajo. Pse ti mund ta shohësh një grop si rrugë drejtë, për shembull. Mund thosh. E lëm të rastin e gropës. Ti thosh vetëm. E mos ta minimizojmë atë. Po më thoj një të vërtetë që mund mos ketë vërtetë. Ë? Më thoj një element i cili mund të shifet dashurish. Edhe që s'është vërtet. Po. Po, është e vërtetë që ne jetojmë demokraci? Që s'është vërtet. Po vërteta që nuk është vërtet. Po cila është e vërteta? Ne e vërteta është se ne jetojmë demokraci. E vërteta është se ne jemi gjithë njerëz të lirë. E vërteta është se institucionet tona drejtuese, gjyqësore me radhë janë funksionojnë më së miri. E vërteta është që Shqipëria definohet në të gjitha librat e shkencave politike jashtë si demokraci tentativ. Ka librat e përputhje, ka studime, të cilat përcaktojnë, të cilat raste është realizuar se jo parlamentarizmi, të cilat kanë qenë vitet, është kontrolluar. Është pa mënyra se si janë arritë rezultatet, është një shoqe ime ka mbaru doktoraturën pikërisht për këtë gjë në Universitet Italian. Edhe janë zirë pika se kush janë momentet dhe cilët janë pasajet në cilët vite Shqipëria ka tentu realisht parlamentarizmi. E kjo është e vërteta? Kjo është e vërteta. E vërteta është e sistemi gjyqësori joni është... E vërteta është empirike, ka të bëjmë me një lojë studimi, ka të bëjmë me disa baza, cilët në momentin që realizohen të vërtetën. Nuk mund të shmangit, mund t'i krejnë vetës iluzionin që nuk jemi duke jetu, jemi duke jetu një ëndër të madhe dhe ne jemi gomerët që jetojmë brenda ëndrës, po mbreti kur është lakurish, është lakurish. Mund t'i krejnë iluzionin nëse mbreti, nëse mbreti je burdhur që unë nuk jam lakurish, la, dhe po t'jetë me tope jashtë, sigurisht që e vërteta është që a ishi veshur. Fakti se si të do t'i formosh ti historinë kërën tënë, është një që. Po brenda kokës tonë e vërtetë është e vërtetë, mbreti është e kurish. Pra në këtë pikë këti, në momentin që shikon të pa depiluar një burrë, i cili të vjen vërdall, do të thotë që është i veshur shumë mirë. Ti detyrimisht brenda kokës tonë e ndjen atë diferencën me veten tënde që këtë rasti vesh me xhinsa. Po, e vërteta po e thua, domethënë praktikisht po maqon të vërtetën individ vërtetore po me xhinsa. Po thua që e vërteta. Ta marrë më këshu grafonë, pa. Nga vetë. Pëse vëtë këtu, ombër? Për mëse kam rrë hatë shumë, se duhet se 2-3 përshëndrojmë të ka vëqet të fatë. Duhet të vëjnë gjë këtu, në po. Duhet vëshme, duhet vëshme, më bile ti duhet keshë edhe sistemi duhet e kishë e këshu, në. Mi bot bërrale. E vërteta është unë e kam. Jo, shumë afer e djekë. Shumë afer e djekë. Dëmë, këtu do ishte perfekte. Okej, ngule këtu, hajtë. Dëgjoj, e vërteta është individuale pra tani, se dorë nga tradhia e vërteta, në momentin që se është e vërtet fare që e vërteta është individuale. Po e vërteta është e vërteta. E vërteta është atëherë në mirë, po të bëj një shumë kështu kot që po kalojmë, meqë jemi te e vërteta. Në mes jetë kisha katolike. Është e vërtet që ne po bëjmë një intervistë. Është e vërtet që po flasim për gjëra, është e vërtet që po flasim për shqip. Merhaba. Ta thashim fillim. Besimi njerëzve që diçka është e vërtet, nuk do të thotë që shumica nuk është demokratike vërtet. E vërteta është e vërtet. E vërteta nuk ka të bëjë me raporte besimi. E vërteta është ajo të cilën ti në mënyrë materiale e përcakton. Pra, në qoftë se themi që kisha krijonte iluzionin që toka ishte pafshët, e vërteta Galileo Galilei, e pur si po, krijoi pasaj të më mbrava që neve sot e kemi dhe të matshme. Të provuar, po thua. Siç ky është një raport midis besimit dhe mos besimit. Neve kemi ka shumë njerëz që kanë besimin te Zoti, që e kanë të paprovuar, mund të jetë e vërtetë, por është e paprovuar. Ndërkohë, e vërtetë është që njeriu lind, jeton dhe vdes. Kjo është e provuar. Pra ti ke mundësi ta masësh të vërtetën mbi bazat e marrëveshjeve që ke bërë paraprakisht me ato që realizon si shkencë. Duket se kolegu im po kalon me biçikletë. Merë, kush. E, mi këtu që më këtu, shumë mirë. Mi kështë më bërë, e ma duzjove. Ne. E ma, e kuptonë, obre, e kuptonë. Nuk luve, do më thonë, kur do të dojë që e vi, ose ke një dipolaritet shumë të qëndishë, Mandi, dhe? Qëka, unë jam materialist. Jo, Mandi, më falë, Andi. Mandi, më falë, se u këtë. Ando. Se, po më përgjigjet, a s'ka më ka.
Po, se më të kene dhe raport, po... Vese, po, po fletë pak gjohë, sa të asë. Ka një loj keshkuptimi. Në thoj. Ka një loj keshkuptimi. Po flitët për materializëm, këto në Shqipëri kuptohet vetëm parët. Jo, kësë është vërtet. Se kisha ty, në? Vërteta, materializmi është formatin bi cilin Marxi holdi dhe në vetë. Po. Në farë mënyre, iluzioni, që unë besoj që është i vërtet dhe i matëshëm, i krijimit një sistemi më të mirë, krijon imagjinatën, dhe kjo është e matëshme që në habat e përparë. Kështu që unë nuk është jam idealist, unë e logarit, e kam komplet logaritur, edhe atë që po thosha mbi gjykatën në Strasburgut, pra çdo rast që niset atje është i kolauduar shumë mirë, është i përcaktuar si titër e fundit, vetëm sa do kone vetë, si çdo lloj gjëje tjetër që kërkon kone vetë, si çdo lloj sistemi, si çdo lloj si po ne kemi edhe fëmijë, kështu që mund të themi si çdo fëmia për të hedhur hapat e para që janë qërat më naive, që në kushte normale të krijojnë nervozizëm që s'ka mundësi që tash duhet të filloj të mësoj kave kave drita drita, por ajo kërkon kone vetë. Edhe nuk është idealist të thosh që ky kur të rritet do ketë këtë lloj arsimimi. Është materiale, sepse ti krijon imagjinatën, ku do të çosh atë mbas disa vitesh. Po kjo kërkon punë, kërkon punë e cila në vetvete është i punë materiale, pra ti mbash detaj pas detaj të realizosh. Kështu që në dukje është idealiste, por derisa është e matshme, kjo i bëjmë me diçka që ka brenda materializmit dialektik. E kuptoj. E kuptoj. Se kuptoj. Po pra e kuptoj. Ram dekor deri në fërpike, pastaj. Jo, nuk është ai që duhet të detyrimisht të debatojmë. Ja ku dolëm këtu, ua sa shpejt që erdhëm këtu më burr në Durrës. Sa zhvilluar Durrësi ndonë? Është zhvilluar shumë Durrësi. Ha? Është zhvilluar shumë. Ka vënë semafor gjëra. Gjëra, kanë edhe trishtim kur shef të fëmijët lypsit. Fëmijët e vegjël pasi të ardhmë. Po krijonu po pasi të ardhmë. Po jetë ato stërvat që Pa jo më në bez disin, se dalim para, shumë të në qytetit. Pa jo më jo, bërë, ja, da e di shumë mirë, unë i thrasë i abit në i lek. Po mirë, sa e që kemi qenë për rrugë i kam dhënë. Po, e vërtet. E vërtet. E vërtet është bra. E vërtet, dhe absolute. Në rast se nuk arrin të i plotësoj kushtet, ndryshohet me sistem tjetër i cili duhet me mirë. Tani, ti në Shqipëri ke shifra skandaloze dhe nuk ke asë një moment reflektimi, kjo do të thotë që mund të vërtet bëhet në skandaloze, kështu që një farë mërë, si thërë se një status një nga kolegët e Facebookut, urë të but e asgjohën të avë, kështu që mund të vërtet gëzuar. Gëzuar. Po çfarë po gjëshon? Po gjëshon protestën kundrejt një padrejtësie, kundrejt. O da ku do shkojmë? Ka sërçëm ndo për presidentin e Republikës. Duhet apo s'duhet? Ka shumë logjë edhe kështu. E di çfarë mendon tash me që dolim këtu ne? E pi me një birr kështu te shkallët akademisë ose te universiteti kur më pur? Apo ke ftohtë? Jema marrë gjupi, në kërën e mora me vete, që da kishe këshu momentesh për pritë. Po jema nuk është tata, bur, u është bilesi flati lehtë, që të leta tonë flokët lehtë. Ti ke jetonë e Peru në poli të veriut të bërë? Jo. Shtot më është, është minus, jetë, minus 3. Shive kjo me poli në tonë, mire pak të mërë, mire mërë, mire mërë, mire, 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 nuk kam mentor, këto janë gjërat që un jam shumë budalla i madh, ando të kërkoj ndjes, që her pas here bëj sa shpërqendrime, por si duket duhet të zhvilloj, jo më, jo nuk çështja ti duhet të zhvilloj këtë çështjen e këtë situatë telepatisë apo kur. Dalim ulim aty pak sekonda. Po më atë marrim xhupin, po ti marrim se kam mikrofon. Mbajon këtë. E ke atë apo do tjetër? Ha? Dajo, ha? Se ma ullën fare ato, për shkërot media makinën me vërtez, ma unë që trujnë u bërë. Së ku të zonë e bëjnë shaka. Ari, lesht. Nësërë këtu ke qenë vëndi ku rritë deri vëndi, deri nga 94-95. Pa, jo, po, vlaj vetëm ti e kësho periud 63-i. Ja, vetëm ti mund të kryosh në situata, shku. Çfarë? Gjajmë si kështu nga këto bosat rusë të mafjes që vi për dalë me kamera për zotin. E, që e ka i qëtë, unës besoj për ja. Jeta është shefë. Hajde, të dy vla, të dy, nga braba, nga... Hajde, shkëmurim, nga jeta është shefë.
Qa u bënaj? Jo, më thash ti për kod vjetra, për t'ishtë mullur të shkallët. Ja, e mire. Për të shkallët, nuk kur ishtë në shkallët, kur ishtë më shumë dhe këta, që është që s'lagë, shumë. Ua, për këto për në ka ardhë kjo ujo, për? Për ka ra shqipë, ja, ha? Ha? Nuk e tra shqipë, ha? E, për mirë është më si filmëm që më se më të duke bërë në i qo. Pa, vërë, që më dhe të bërë barë, për. Jam rrim këtu, më për. E, për të ujku, ha? Ku? Të ujku, e, më dhe. Të kush ujku? A, të ujku. Jam a jemi shumë para, për. Rrim këtu dhe kraja. Kraja, rrim. Ha, e si jemi dhe kolaja, të, ha? E, për, që ka pak fëtot, ha? Flini, flini gjumë, për. Së më unë i kam ato. Ano t'i spi cikare? Me që t'ashti që kujtojnë, mos më imat në njerë që duke pirë t'i cikare, apo ke pirë? Së kam pirë asnjerë. Po pra, se në përkujtime nuk kam asnjerë ato. Së kam pirë shumë e që diqë, po së kam pirë për arsyre komplet... komplet... gjithë e nisnin për punë adolescence cigare, nuk se kam nisë për punë i natë. Kisha i kolegë që e irë dhe e ishë mediatik edhe klasa më nërvëzu që irë malasimja se pite cigare dhe unë i kam e malasimja. Cili vëse më mbraba unë daj ideoli që kishtë për mu, po. Ndërkona bëshkoj më spire cigares. Stresonë shumë merë gjatë ditës dhe në ky qytetë, burë. Në saksë unë jam gjithmonë i kësaj teze, unë jam njëri që nuk e gjithë si e ti. Kundrej do thua është një hatë qëfarë, jasë ambilus gjubin. Nuk e ti përdo, ma vej pyte, no? Jo, qar pyte, unë jam njeri që po të me hedhër shkoj t'i unë, Sri Lanka për 2 javë, ka shumë fëtot ke more? Kam fëtot, fëtot kam, jam unë po të me hedhër shme në event kur fëtot nuk rrit do të rehatë, po që ngrozi Sri Lanka, më regu dhe. Unë nuk kam fëtot, pas ngrot as njerë. Aha, jo, unë kam fëtot, ngrot. U të me hedhër shku do, pëlltuf, kam një loj simbiozi, një loj pështati shot me një hershme. Ose të pak të në ti me ndonë që e ke, ti gëzosh ku do që jetë, më të tush. Shta janë vetë mi edhe, kave kave pak, se është nervozore në mua. A shmërzit të vërtër, dukët? E më shmërzit a mama, bërë. Kujtoj si mora makinën, unë do bëja këto budallikur e madhë. Po si jam asip pirë. Njëse, si përfundime, kjo të regotë që shikoj njërësit të ty. Ai dutin në makina me kasë. Ta në ai dut makina, vetëm ai dut nuk dita bëj, nuk dita pëj, se i kisha bër, se kam për turp. Sri Lanka si vjen ai kënd. Po. E që isha duke tonë për, dhe të dalë ajo dhe pastaj të pyes ose kape vetë, se s'kam çfarë pyes, se jam gazetar. Unë mendoj që një qytet, një vend ta bën njerëzit, edhe sigurisht jo ndërtesa, jo universitet, jo rrugët, jo gjërat. Njerëzit pse bëjnë ndërtesat? Po mirë, okej. Okay. Sa më kërkus njerëzit, a ishë më të bukër e ndërtesat. Me gjithë edhe ka një moment, një pasaj të kështjela Ismail Kadares, që Kadareja një farë mënyrë bën një loj justifikimi shqiptarëve. Êshtë momenti kur, si të shë pushtusit turqit, kanë qesen turqit. Më dhe në qitë përëndërje si otomane. Si janë pushtus, apo gjesen turqit? Si ishin asë pushtus dhe në atë moment më mbrasë ishin, po nuk ishin turqit. Turqirë sot është përëndërje otomane. Dëmën, po. Pjese përëndërjës otomane në momentet saktume kanë qenë dhe shqiptarit. Po. Që repartit pa fund jeni qerësh. Përëndërje otomane rrethe për qarë kështjelës, e cilën duhet jetë kështjela krujës, nuk thuhet më si vend, po është një kështjelë. Një moment është zbuluar dhe uji. Nuk e di a ke parasysh kështjellën si libër. Po, e kam. Siç e kam. E ke parasysh mënyrën gjeniale me të cilën Kadareja los tek fakti që për mos ta bërt lodhshme edhe patetike reagimin e shqiptarëve nga brenda, ai e bën, domethënë, gjithë përshkrimin e bën me syt e pushtuesit, atij që është për jashtë, që do të fitojë betejën edhe ka këtë luftën e brendshme me kundërshtarin e vet, e di që është në mënyrë të padrejtë duke tentuar ta pushtojë dhe ka gjithë raportin. Pra gjithë jetesën, një loj përshkrimi i historianit për një loj Big Brother i letëqim të ushtris, si jeton gjithë emocionet e veta, për një loj vëzhgullësi. Dhe, ndërko, si tush, ati që është brënda, i lijet mund si e që të ketë vetëm momentin kër e ka reagimin e vetë më të fort. Dhe është një moment kër është nga fondi librit, për gëshon, basi e ka dhën epizmin e ushtarve, cilët kanë rezistu, ka dhën gjithë dramacitetin e ngjarjes, tani është momenti i fundit. Është momenti kur ushtarët po rezistojnë, janë momentet e fundit. Do të thonë, nëse nuk bie shi, nuk mund të rezistojnë dot më tepër. Nuk ka ujë dhe thotë
është si të shumë editimi brëndshëm i ushtarit, thot, që është brënda kështjelës. Kam bjetu, kupton që ishte i fort për të rezistu, po ndoshta kjo fakti që nuk duron dhe të pa ujë është është akoma më rëndë. Dhe ka një moment justifikimi që mu më duket shumë i mirë. Ndoshta i të prunë për mënyrën se si shqiptarët e kanë pas kohën më grave për të regullu këtë pjesë historisë tyre. Dhe i thot, jemi këtu, thot, brënda kështjelës. Nuk kemi gurët me gjak. Kemi të plagosurit, thot, që nuk mund t'i lajmë dhe të plagët. Sigurisht që nuk mund të merim edhe të lajmë gurët me gjak. Fakti që po kalojmë nga betejë në betejë dhe po harxojmë kohën tonë, thot, duke në vend që të bënojmë gjëra të tjera, tipi të art, kulturë e tjera e tjera, nuk po i lëmë dot trashëgimi pasardhësve tan asnjë gjë, thot. Ose më mirë më thon, po i lëmë këto gurë me gjak. Në farë mënyrë, si thosh Kadareja, mungesën se duam s'duam, ne kemi mungesa shumë theksuame të një arti autokton. Kemi të më thëmë, edhe vetë zbulimi i Shqipërisë, po të vërshëre, ka disa kapërcime në kohë, ka momente historike, ka interpretime se si mund t'ishte periudat se këtu më, ka sigurisht momente shumë të mira, po ndërkohë nuk ka një vazhdimësi në artin e Shqiptarëve. Kështu që një farë mënyre, edhe kjo që është tradicionale e Shqiptarëve, është shkëputur në kohë. Kadareja justifikon në këtë farë. E pra thot, ishe shumë mirë, justifikon. Po, unë besoj që po të pyesësh Katarin, Kasaria thot, mund të thotë edhe që është e vërtetë, apo unë them që justifikon. Po, pra, dhe unë isha sapo nisa një çfarë, do të thonë, nisa të bëja një monolog që her pas herë unë nuk gjendem mirë fare apo në këtë qytet. Tash unë bëra një krahasim, tash mbase për njerëzit, po të tregojmë sinqert, nuk është se më interesojnë shumë edhe ndërtesat. Sigurisht merrem shumë që qytetin tim dua ta shoh të bukur, të mirë. Ky kryeqytet i shqiptarëve që kam mbetur sepse këtu u centralizua, të themi, masa kuç, i thon na jugu. Po her pas herë nuk di mirë, nuk e di si gjinesh ti në raport me këtë qytet. Shikoj, un kam përshtypjen që gjithë me këtë qytet kanë një raport të pastër dashurie, urrejtje edhe fund ditës mund ta konsideroj edhe si raport mazokizmi. Ti vonë brënda këti qyteti, po ti nuk e le këtë qytet dhe në fundë. Të më thamë, ikën, e për i periud kohë, këtesh, ikën, këtesh. Kjo e kanë dohtë shumë nga neve. Të më thamë, një farë mënyre, e kemi jetu mjaftushëm këtë qytet, dashë e pa dashë, kjo është qyteti janë. Dumë, apo stumë, neve. Qartë i ndodhi më shumë? Kjo është qyteti janë. Kjo nga ka dhonë, ato që nga ka dhonë, ne kemi këtë loj identiteti dhe për fajtë këti qyteti, ose për merit të këti qyteti. Kështu që një farë mënyre, ne kemi këtë raport, është një raport nga ato që ti nuk mund t'i zgjedhësh. Ne lindim këtu dhe nuk mund t'a zgjedhim dot qytetin. Por mund ta ndryshojmë qytetin. Po tani në urrejtjen tonë nuk mund vetë se t'i japim dhe dashuri, kupton? Kështu që është një lloj raporti ndërsjellët edhe dashje pa dashje interesant, është një lloj lufte që kemi edhe me këtë raport që kemi. Po. Çka ka dhënë më shumë njerëz, jo vetëm qytet. Ka dhënë më shumë dashuri, objektivitet. Shiko, se urrejtje nuk ta thash, nuk ta them, sepse nuk ajsat një ofun e njihën për shumë vitesh, nuk më gjanë njëri që jo urren, por ti urren pa drejtësi më shumë se sa individin ka përshtimin. Ke momente të tua që edhe me individin ti bie vazhdimisht, qofte në rrjetet sociale atë që më përmendë herë pas here. Jo, pa, në rrjetet sociale unë nuk është, në përgjithësi nuk kam në i natë personal, me thëndë vërtetën. Ka njerëz që i zhvlerësoj mënyrën e vetë menduës, po nuk është se i urrej personalisht. Do të thënë, ekzistenca aty në qytet mund nuk më krijon turbullir. Mund krijon atë ndjesinë e keqe që ekzistojnë edhe këta njerëz, cilët si thosh kontribuojnë që qyteti mos jetë ai që duhet të jetë. Po që urrejtjen nuk kam kaj shumë. Ndoshta kjo është sindroma e çunit vetëm, domethënë që në farë mënyrë nga që jeton edhe kur del në lagje ke qef që të zesh raportet sociale me të gjithë, unë e kam këtë që. Raportet sociale e kam, e nisë me një loj pasione. Pastaj më mbrapa i definoj njerëzit edhe e ristabilizoj, po faktër që urrejtje nuk e kam shumë të malë. Ndoshtë e kam përshtypje se urrejtje ka njerëz si nuk kanë arritë, dhe mënë të kenë një fëmirit mirë, nuk kanë plëcu. Po këtë pikë nuk do jap një opinion shumë pas, nuk kam sociolog. Nuk ka lidhje, nuk dua që të bëjmë analizën e për të rishikuar një sociolog. Megjithëse ne duhet të parë, domethënë edhe në shumë libra, jo ta kisha më shumë çka ke dhënë njët. Më kjo ishte të themi specifikisht pyetja, ke dhënë më shumë dashuri në raporte me femra, me shok,
me në sistem, në sistem. Shiko, nëse kam dhënë dashuri, kjo do ishte shumë do të thonë duhet të ishin njerëz të tjerë që ta bënin këtë vlerësi, është shumë çuditshme, ose jam keq tip. Nuk jam patetik sa të them që ka dhënë. Shpresoj të kem dhënë objektivitet. Shpresoj të kem thënë gjën e vërtet, sa herë kam pas mundsi. Këtë shpresoj. Vazhdon të vërteta dhe vetëm e vërteta. Shiko, është sfidë kjo. Në këtë qytet thosh të vërtetën, është sfidë shumë e madhe, më thonë vërtetën. Pse? Për të qenë i vërtetë, rrezikon? Ja? Rrezikon që ti jesh i vërtetë në këtë qytet? Po, rrezikon shumë. Çfarë rrezikon? E vërteta është, ja, ja rrezikon thotë ti personalisht. Po. Ja, rrezikon në momentin që tu thuash të vërtetën. Jo, sepse e vërteta nuk është akoma rrezikshme këtu. Në këtë qytet, e vërteta është relativisht e parrrezikshme. Domthonjë, njerëzit e dinë të vërtetën, nuk kanë kurajën që ta thonë. Po pse s'e kanë pra kurajën? Nga kujtitutën? Nga... Ajo është pastaj duhet të ketë bëjmë një raport që ka të bëjë me shqiptarin në shekuj. Shqiptari ka një raport hierarkie të cilën rallë herë thënë. Pse pra? Për arsyet frikohen nga çfarë? E krimit i lloj ADN-je të nënshtrume ndaj liderit. Ne këtu kemi pas liderat të fortë. Dhe absurdi është që ne kërkojmë rilindjen e liderave të fortë. Shqiptarët në kokën e vet duan rilindjen e një Skënderbeu, ndërkohë që për mendimin tim është krejtë e kundërta. Duhet të krijohet një ambient më i mundshëm për të krijuar edhe i farë mobiliteti social, i farë lëvizshmërie brenda vetë sistemit. Kurse shqiptarët kanë hierarki të zhvilluar, është jemi një farë soi për arsye ndoshta historike, kemi një lloj jemi si një rrepart ushtarak i çorientum, jemi anarkist në brenda vetes, por ndërkohë kemi shumë qarta disa pika që... Ose kam dikuar këtu edhe mungesa e fesë, ose origina jonë pagane, temi? Unë vetë ja, nuk jam besimtarë, kështu që si jo besimtarë nuk është se kam e vlerësim shumë të madhë për fenë. Në vërtetë. Edhe nuk beson që kjo kam dikuar? Bile, bja... Se t'ishtë nga bazamente pagane... Nuk besoj se kam diku kjo. Kur është momenti që duhet të përdorë dhuna? Momenti kur te kalohet dhuna nga pala tjetër. A, gjithmonë nga pala. Unë po ta lënë në instanca më të mdhaja, a? Jo individ. Të të japë këshumë. Jo individ. Në kusht e institucionale. A, duhet të dhuna për të përmbysur... A je për dhuna për të përmbysur një sistem? Sigurisht që jam për dhuna për të përmbysur një sistem. Edhe pavarësisht se shqiptarët janë rritur 20 ca vjet me idenë që dhuna është e patolerueshme në përmbysjen e sistemit. Sistemi është një gjë që krijohet nga njerëzit. Nëse sistemi nuk vetë rregullohet në përmasën që kërkon zhvillimi njerëzor, pra i ati populli në atë moment sektor historik, atëherë populli ka drejtë të marrë masat. Dhe të bëjë kryengritje që edhe me bazament dhuna. Po sepse është sistemi që do vetë popull. Ja, kushtetutat çfarë janë kushtetutat? Von kushtetutat e gjithë kushtetutat evropiane. Flas jo për ato lindore, janë marrëveshje politike dhe juridike me dis popullit dhe drejtuesit të tij. Pra, në momentin ku ka pas sovran, cilët kanë qenë mbretër, janë përcaktuar rregulla që ndryshon sistemin. Pra, është një rregullore midis popullit dhe drejtuesit. Kushtetut kanë, shiko, kushtetuta në farë mënyrë është do ta përkthesha kushti i shive popullsia deri ku mund të Je i gatshëm që të bësh një thirrje dhune për të përmbysur këtë sistem që nuk pëlqen? Shiko, unë jam i gatshëm në momentin që shoh kushtet për realizuar gjë të tillë. Unë nuk jam naivi që si thosh kërkoj që sistemi si mohë dhe të ketë nëse nuk ka një ndërgjegjësim, pra nuk është popullsia ajo që kërkon. Edhe kjo vjen natyrshëm. Domethënë, nëse i ke 5 niveta pranë teje, të gatshëm për të bërë dhunë. Nuk jam i gatshëm që ta bëj në formën e puçin, kushtet që nëse popullsia nuk është e gatshme që të ketë këto rregulla loje, është popullsia ajo që vjen natyrshëm që thotë rregullat e lojës janë këto. Pra, unë do ndikoj gjithmonë që them që standardet mund të jenë shumë lartë. Po është në mënyrë natyrshme popullsia e cila ajo ndjen kur është momenti për të pasur një ndryshim rregullash me qeverisën. Lëvizim, shohim në një vend tjetër kësaj Tiranës shon dubull. Edhe në logjikën i lanë si bastarda ato dy birrat, po si jemi ne as të parë as të fundit. Ja, po kjo kanë lënë gjithë jetën. Po thua. Bostan del amor.
Shumërzitur ta e shumë fare. Letër blogu se du në baroj diçka faktikisht. Oke. Edhe pastaj... Të lengë ty, ti s'pa me mëndë dhe t'jesh për gjatë. Se se nuk kam një emision në radio... Jo, s'jam për gjatë, do t'akoj vetër kolegë, do i kjetë e zënë Suedi. Jo, nuk kam një emision në radio, ave vetë këtë gjatë, fjetë për vetë. Lëm mandin, këtu në blokë edhe vazhdojnë.